Ne sa po përfunduam mbledhjen e Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës dhe kishim dy tema. Njëra temë kishte të bënë me zotin Branislav Nikolić, i cili ishte emëruar më herët këshilltari presidentit të Republikës Kosovës, zoti Thaç, dhe pjesa e dytë e takimit kishte të bëjë me organizimin e punës së komisionit në 6 mujorin e ardhshëm. A keni pyetje? Po, për shkak që në opinionin publik është shfaqur shqetësimi jashtëzakonisht i madh që një person, një shtetas i Republikës së Kosovës i komunitetit serb dyshohet të jetë pjesë shërbimit sekret serb. Është emëruar këshilltari president të Republikës Kosovës pikërisht për shkak këtij shqetësimi edhe të opinionit e gjitha të ngritur nga mediat të Republikës Kosovës, e kemi ftuar drejtorin e AKI-së në Shpend Magjuni që të na raportoj për këtë çështje. Nga ajo që na është thënë në mbledhjen e komisionit nga zoti Magjuni është se AKI nuk është përgjegjëse për të kontrolu presidentin e Republikës Kosovës se ke të emëron për këshilltarët e tij dhe ke nuk e emëron. Ai nuk ka pas asnjë kërkesë zyrtare për verifikimin e personit në fjalë. Megjithatë, shërbimi i AKI-së është duke u marrë me këtë çështje për ta shqyuar nëse në të vërtet akuzat që i bëhen zotit Branislav Nikolić pra për qenë pjesë e sigurimit serb, nëse janë të vërteta apo nuk janë të vërteta, është duke u punuar në këtë drejtim. Deri më tani nuk kemi një rezultat i cili është përfundimtar, kështu që sa i përket kësa çështje i mbetet që të raportohet në të ardhmen. Aja që dihet deri më tani është se zotit Nikolić ka qenë antar i bordit të PTK-s, është emëruar në vitin 2012 nga presidenti Thaçi në këtë pozicion. Ai pastaj merr edhe rolin nga presidenca për asa e njoftuar që nga vitin 2016, pra ekziston një raport me zotin Thaçi si president. Ka ekzistuar pra një raport i njohjes së mëhershme që nga vitin 2012 e deri më tani. Pra, edhe njëherë, akuza e cila i bëhet zotit Branislav Nikolić nuk është e vërtetuar, organet tona janë duke u marrë me këtë çështje. Në mbledhje, kemi diskutuar edhe një çështje tjetër të rëndësishme, AKI. Në AKI nuk është emëruar akoma inspektori i përgjithshëm i cili ka rol të inspektimit, të hetimit dhe të auditimit të financave të AKI-së, pra auditimin e financave të AKI-së e kryen inspektori i përgjithshëm. Ky vend është që nga marsi i këtij viti i lirë dhe ky funksion është funksion kontrollues mbi AKI-në. Përgjegjës për emrimin e inspektorit të përgjithshëm është presidenti i Republikës së Kosovës dhe kryeministri i Republikës së Kosovës. Është shqetësimi përbashkë të gjithë antarëve të komisionit që ky funksion kontrollues mbi AKI-n faktikisht nuk është në funksion, pra e kemi AKI-n tash 3 muaj pa kontroll të brendshëm, prandaj apeloj publikisht tek presidenti dhe tek kryeministri i Republikës Kosovës
që ta emërojnë inspektorin e përgjithshëm për AKI-n. Kjo çështje nuk është diskutuar në komision, ju keni deklaratat e kryeministrit të Republikës së Kosovës, i cili ka folur publikisht për përgatitjen e kësaj çështje si aksion për të paraqitur në thojza një krizë në pjesën veriore të vendit tonë, kështu që edhe opinioni publik është informuar për këtë çështje, nuk është një çështje e cila ka të bëjë me ndonjë sekret veçantë. Unë po them edhe një herë, është jashtë temës kryesore, pra të sëtë Branislav Nikolic dhe shqetësimit të opinionit publik për emrimin e ti, për kundër faktit që është i dyshuar se është pjesë e shërbimit sekret serb, e diskutuam edhe çështën inspektorit për gjithshëm dhe është një çështje shumë e rëndësishme, pra po e potencoj, AKI nuk ka kontrol të brendshëm dhe përgjegjës për këtë është Presidenti i Republikës Kosovës dhe Kryeministri i Republikës Kosovës. Jo, drejtori i AKI-s nuk ka folur për këtë plan, sepse nuk ka qenë fjala për ne, ne kemi ftuar për një temë tjetër, dhe nuk është shtruar kjo çështje, dhe ai nuk e ka shtruar me ç'është ftuar për një temë tjetër. Kështu që nuk mund t'ja vëmë përgjegjësinë drejtorit të AKI-s sa i përket kësaj teme. Në qovë se më lejot, shumë shkurtimisht, në komision është diskutuar edhe për kushtet e, punës së komisionit. Ne nuk kemi në kuvendin e Kosovës asnjë ambient i cili është i mbrojtur nga përgjimet, dhe ne nuk kemi në kuvendin e Kosovës dhe në zyrën e stafit të Komisionit për AKI-n, qoftë edhe një seft të vetëm ku mund të ruhen dokumentet sekrete, pra janë kushte abnormale të punës. Kështu që nuk është e habitshme në qoftë edhe informacionet bukur sekrete rrjedhin. A ka ndonjë pyetje tjetër? Jo, atëherë ju faleminderit, ju përshëndes, ditë mirë.